Ndërhyrja në rrjet ka penalizuar 10 familje në sektor Seman të Firit. Në disa prej lagjeve uji mund të mungojë me muaj të tërë, çka ka detyruar banorët të përdorin ujin e pusit apo të shiut në rast të rreshjesh. Ndonse depoja kryesore që furnizon me ujë është afër fshatit, linjat e shpërndarjes në përbanesa ekzistojnë, por uji ose nuk vjen fare, ose vetëm sa la grupinetin. Problemi është destina e verës, ndërkohë që mungesa e ujit shoqërohet edhe me mospagim të rregullt të faturave. Shumë dobët, sidomos lagjet e fundit, në asnjë dorë dhe asnjë moment. Biles lagjet e fundit mund të kenë edhe me vitra pa ujë. Si linja ekziston? Zgjedhje më elementare. Kemi mbledhur ujin e shiut sezonin e dimrit. Me ulluqe dhe përdorim. Kurse gjatë sezonit beharit, ke kulla, ke qendra, sepse nuk ka mundësi tjetër. Për deri sa nuk vjen ujë sistematik, edhe pagesa detyrimisht do jetë e mangët. Ka raste që vjen me ndërprerje. Kemi pus apo e minë nga ujësielci? Jo, nga ujësielci. S'kemi pus, e nga ujësielci. Po dhe s'ti në verës kur ka kulla vjen. Kur s'ka kulla, ku da gjej? Aju botit të ma bjerë mua. Unë e futë thikën këshu. Po më dojgjë mua, dikë dhe ty dhe këtia. Zyrtarë të komunës Seman të Poj shpjegojnë se problem mbetet kryesisht stina e nxehtë e verës, ndërkohë që në disa familje mungon uji pasi u shprehur se nuk e paguajnë. Ndërprerja e ujit vjen edhe si rezultat i mospagesës së faturave të ujit nga disa banorë të tij fshati, të cilët në mënyrë të vazhdueshme ankohen edhe për mbi faturim, duke mos qenë dakord me këtë faturë. Në sektor Seman të Firit jetojnë rreth 1400 banorë.